Sekreti që nuk e keni ditur. Shtoni një copë limoni kur zieni vezët, arsyeja do t'ju lehtësojë jetën. Nuk ke nevojë të shkosh në shkollë të gatimit për të gatuar mirë, por të kesh disa asa nën mëngë nuk të bën keq. Megjithatë, një nga pjesët më të bezdisshme të gatimit është edhe qërimi. Qoftë hudhra, frutat ose perimet, por edhe vezët e ziera, qërimi mund të jetë disi i vështirë. Nuk duhet të shqetësoheni, pasi sekretet që do t'i mësoni në këtë video do t'ju lehtësojnë jetën. Nëse keni zier ndonjëherë një vezë, do ta keni kuptuar se sa e vështirë mund të jetë ta qëroni atë. Thjesht vendosni një limon në ujë ndërsa vezët ziejnë dhe do të bëhet edhe një zgjidhje efektive. Ato do të zhvisen pa asnjë mashtrim. Qërimi i hudhrës mund të jetë mjaft i vështirë, por gjithçka që duhet të bëni është thjesht të përdorni dy tasa metalik. Thërrmoni hudhrën me duar dhe hidheni në tas, përdoreni gjithashtu edhe një shtypje të lehtë.